Oh, hajde, çaj, hajde. Oh, ku je, ku je? Po, mirë si ka. Ej, më kape një baklov që të në gishta se Vilushka s'ka. Vilushka s'kena. O, pina të Vilushka s'o bona horë, që në baklova më kam pruhe, po Vilushka s'ka. Që, Bajram, më shkëmbere të Vilushka që të... Mi ka shu, që ma pita, u falë. Mos po përmendë. Po që për këna të njëri ma më mund. Po s'kesh, po a bita, ma dhe. A ka gjo ma mirë njeri se me vllaznit e vet, me shqiptarët e vet, me taku kështu me hangër, me pi bashkë, e më knaq. Kja s'paguhet me miliarda. Pasha Allah që ma ka forë shpirtin. E mirë që ka shu Zoti, ju bof mirë çoje, Se zotin. edhe kjo është realita. Pasha Allah, kjo gjë më të Po së gjithmonë Allahu të shpërblef. Na të kënaqë. Inshallah të tove. Të ju falënderoj të tove doshë për bik, buka, kryqa, çaj edhe baklava, po vilushka s'kena. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Po ti që më shkëmbej të vilushka? Po më veç. Apo me dorë me humbën? Me të kështu? Po më veç. Ma sheshëm më në dorë. Po ta kënash ka zemën. Se na jemi të kulturuar. A di që shkruajnë me dorë që shkruajnë me çaj baklava, ta kënash shpejt. Jo baklava të Jo baklava të baklava shtajtë më ka prua. Lirë kërshën jo. Lirimi ku marr.